Gjykata e lartë refuzon kërkesën e Emiliano Shullazit për lirimin e tij nga qelia, ku i mbahet prej më shumë se një muaji. Ka qenë relatori çështjes Shkëlzen Selimi, i cili më dy qershor ka vendosur të mos pranojë kërkesën për rekurs mase sigurie të depozituar nga Shullazi. E njëta mase sigurie është caktuar edhe për Blerim Shullazin, duke mos pranuar rekursin, ndërsa ende nuk ka një vendim të gjykatës për shokun e Shullazit, Gilman Dodani. Kërkesa e Shullazit u paraqit në gjykatën e lartë më 18 maj 2016, ku me anë të rekursit ai kërkoi prishjen e arrestit me burg dhënë nga gjykata e krimeve të rënda dhe apeli krimeve të rënda. Mbrëmjen e 17 prillit, Prokuroria e Krimeve të Rënda nxori urdhër arrestet për Shullazin e dy shokët e tij për akuzën e kërcënimit të profesorëve Dhori Kule, Mynyr Koni e kërcënimin e disa biznesmenëve për dhënje pasurie, por këto akuza janë mohuar nga Emiliano Shullazi, ndërsa dosja hetimore ende mbetet e hapur. Hetimet të cilat përfshin një sër çështjesh, përfshi edhe tjetërsimin e pronësisë ish Hotel Volgës në Durrës, për të cilën mbrojtja Shullazi deklaron se është përfituar me kontratë të rregullt dhurimi para noterit. Ndërsa dy profesorët, të cilët sot janë rektori Mynyr Koni e ish rektori Kule, para prokurorëve nuk e pohuan asnjë moment emrin e Shullazit, ndërsa mbi 6 biznesmen të përmendur në materialin e prokurisë së krimeve të rënda publikisht mohuan të jenë kërcënuar për dhënje pasurie nga Emiliano Shullazi.